Gjesti dhe Xheneta janë emrat më të përfolur të momentit në showbizin shqiptar. Hyrja e saj në shtëpinë më të famshme shkaktoi shumë reagime në rrjet, por nga ana e Gjestit, ai e zbatoi lojën më së miri duke mos reaguar në asnjë moment kur pa Xhenetën teksa hynte në shtëpinë më të famshme, por e kundërta ndodhi kur pa qenin e tij, të cilit nuk e rezistoi dot dhe e përkëdheli, ndryshe nga Xheneta. Por siç duket nuk ka shpatuar për reaguar për vëllain e saj, as motra e Gjestit. Sipas ndjekësve, ajo ka publikuar një video dhe fjalët e këngës duket të jenë dedikim për Xhenetën, pasi u publikua menjëherë sapo ajo largua nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Qyshe lyp e ke me gjet, ishin disa nga fjalët e këngës të cilat fancat i lidhen menjëherë si një thumbim drejt Xheneta Fetahut. Se si qëndron në vërteta e di më së miri i vet motra e Gjestit, por ajo shashkën e hodhi dhe fancat menjëherë janë të bindur se ishte një thumbim posaçërisht për të. Na duhet të rikujtojmë se motra e Gjestit shprehu fjalët më të mira për Eglin, tani më ish banore.